për një grindje e për një fjalë, trimi mirë është ai që falë. Kush e qënë dorën me vra, ndesh me Zotin ka me ra. Me dorën zemër me i betim, gjithë malëcis me i dhanë kushtrim. Ta ndryshojmë së bashku këtë ligjë, t'ja shërojmë këtë plakë shoqënis. Kjo është Marcela nëndvjeçare, e cila recitoj këtë vjersh për Ministrin e Arsimit për të apeluar se gjakmarja ekziston dhe se kjo çështje duhet të zgjidhet një herë për gjithmonë. Megjithse mëson me mësuesë Lilianën, Marcela ka dhe ëndrat e saj. Ajo një ditë do të bëhet prokurore për të vendosur drejtësinë. Ço do bësh ti prite? Prokurore. Po pse? Po vendos drejtësi. Ministra Nikola e prekur nga ky realitet që u zhvendos në zyrën e saj, premtoi se do të bëjë gjithçka që ky fenomen të mos ekzistojë më dhe fëmijët të shkollohen pa pengesa. Unë do të turoja në fakt që të jetë edhe viti i fundit që ju jeni të ngujuar në shtëpitë tuaja. Ju jap fjalën si nën një herë, që do bëjmë gjithë shka mundim që bashkë me prindrit tuaj, bashkë me gjitha ato bashkëfshatarë, bashkëqytetarë tuaj, ne të mundësojmë një realitet të ri për të ardhmen tuaj. Ndërsa mësuese Liliana, që prej gati 10 vitesh, mësojnë këta fëmijë në banesat e tyre, kërkoj që këj fenomen të luftohet që në rranjit e ti dhe të mos ekzistojë më mes shqiptarve. Ka fillu drita e shpresës, sepse vetë qeveria, vetë Zoti Edi Rama, vetë ministria, po kërkojnë që ta shohin në temel se ku i ka rrajt kjo smunje që na ka plakos dhe hajde ta shërojmë. Dhe kjo për mua ka shumë shpresë. Unë them, unë jam vullnetare, unë shkoj dhe asë një herë nuk kam pas asë kërcënimin më të vogël, por të dy palit në konflikt, të dy palit kam gjithë mirë kuptimin. Unë nuk kam pas mundësi lëvizjet, pa makinë, me furgona, base vetë komuniteti më ka një mu që unë të bëj punën. 16 fëmijët nga rrethinat e Shkodrës morën edhe disa dhurata nga ministra Nikola, si tablet dhe libra, por nuk mungon as lodrat për festat e fundvitit.